Kur Tesla prezantoi modelet e reja S dhe X, Elon Musk konfirmoi që këto modele, edhe pse janë dy makine elektrike dhe autonome, do të kenë mundësinë që të ndrojnë kamion nga automatike në manuale. Dhe këtë gjë e ka treguar dhe demonstruar nëpërmjet një postimi në Twitter. Por, spoiler alert, më duhet të them që nuk është as pak komode si mënyrë dhe gjithashtu në mënyrë shumë e rrezikshme. Në Twitter është postuar një video e shkurtër dhe tregohet se si kamion mund të kalojë nga automatike në manuale duke klikuar tek një ikonë e vogël që gjendet në ekranin touchscreen të Teslës. Duke klikuar aty, mund të bëni swipe up ose swipe down për të ndryuar marshet. Por, duhet të themi të vërtetën, kush e ka vëmendjen që të shikojë pikërisht këtë ikonë të vogël të vendosur në ekran ndërkohë që jemi duke i dhënë makinës? Por më tepër me ligj, shumica e vendeve ndalojnë përdorimin e smartphone-it pikërisht sepse shkakton shpërqendrim në momentin që jeni duke i dhënë makinës. Dhe imagjinoni pak tani të ndroni marshet nëpërmjet këtij ekrani. Së dyti, me ligj në shumicën e vendeve europiane dhe jo vetëm, ndalohet që ndrimi i marshëve në mënyrë manuale të bëhet në mënyrë autonome. Pra është me ligj që duhet bëhet patjetër në mënyrë mekanike. Dhe me këtë gjë, Tesla le ta themi hyn në kundërshtim me ligjin. Por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është okay sepse ligji nuk e ndalon këtë gjë.